Nëse keni statistika për vitin 2021, sa ka qenë numri i përdorueve të kokainës që kanë ardhur dhe kanë kërkuar ndihmë mjekësore? Atëre, në urgjencë, unë me për afërsi, sepse nuk se imbuloj gjitha urgjencat që të kemi një statistikë nërkomtare, dhe dhe në tek me kokainë në rrethësisht 200-250 raste që mund të vinë në urgjencë. Por dhe kjo nuk është shumë e sigurt, sepse edhe rastet kur vinë, mundohen të afshehin, mundohen të mos të tregojnë, në ne mund të kuptojmë edhe në përmjet klinikës, por gjithmonë kërkojmë dhe një konfirmim o në përmjet laboratorit që në sektorët privat dhe mund të asigurojmë, por në shtetë e kemi gjithmonë të por në total, shifrat përdoruese të drogës për vitin që lam pas? Me një prafërsi. Do në krahasuar me vitin e kaluar? Apo? Po, një shifër të caktuar, që ju me siguri keni... Sa kanë qënë gjatë vitit 2021 për të bërë dhe në pas krahasimin me 2021? Do më thënë, besoj diçka me prafër me këtë shifër. Mund të ketë qënë një 50 pacient më pak, do më thënë, në këtë...